Mujdin Limani nga Tetova nxënësi shkollës së mesme ekonomike ka marrë pjesë në garat botërore në Teheran në leximin e Kuranit. Në këto gara, Mujdin Limani ka përfaqësuar Maqedoninë. Fillimisht, Irani përmes ambasadës së saj ka kërkuar përfaqësues nga Bashkësia Islame e Maqedonisë, ndërsa më pas ai është përzgjedhur për të marrë pjesë në këto gara. Të njëjtat u mbajtën më 16 deri më 22 maj në Teheran. Mujdini përmes leximit të Kuranit në kozgjatje prej 5 minutave arriti që të siguroj kualifikimin pas 2 vitesh në garat e radhës. Mora dhe shpërblim ku mbas 2 viteve do mbahet një garë. Do me thënë, djese dhe ende më e madhe, djese prej dekanëve të fakulteteve, të mekameve, do me thënë, që janë fakultete vetëm për za, për një shtrim të Koranit, edhe prej atyre, jem, do me thënë, edhe unë i zgjedhet që të marë pjesë. Ati nuk ka, do me thënë, konkurim, të konkurojsh për të shku, se nuk të marin, vetëm ato të zgjedhin, ose për ndryshe do t'jesh dhe një dekanit dhe një fakultetit, une, do me thënë, kom mërësin të marë pjesë pas 2 vite. Ndryshe, Mujdin Limani krahas që është nxënës në shkollën ekonomike në Tetov, a i vion mësimet kuranore tek Muhafiz Mahmud Aslani. Në këto gara kanë marë pjesë rreth 200 garues nga mbar botat të cilat garuan për ledzim më të mirë të Kuranit.